thelbësore, e cila na përgatit për një jetë të suksesshme, të pavarur dhe intelektuale. Loyola është çelësi i suksesit, një burim i mundësive ku nxënësit punojnë dhe zhvillohen, mendimet e tyre kreative i realizojnë në praktikë. Pse kam zgjedhur unë Konviktin? Konvikti është një sfidë me vlera të mëdha jetësore, një shtëpi e formuar me njerëz të rinj, vend i mundësive, vend studimi, si dhe vend i aktiviteteve të tjera siç janë kulturore, sportive e sociale, që na ndihmon në zhvillimin tonë si adoleshent në të ardhmen. Çka përfitojmë ne nga Konvikti? Të jetuarit në bashkësi ndihmon në formimin e shkathtësive sociale, ballafaqimin me njerëz të rinj dhe orientimin në karrierë. Ne gjithmonë jemi të mbështetur nga edukatorët tanë për aktivitete të ndryshme në mënyrë që secili nxënës të ndihet i barabartë, i vlerësuar dhe i lirë për të shprehur mendimin e tij. Një jetë e kaluar me miq dhe shokë është e vetmja jetë që ka vlerë.